Më mira protestues në kryeqytetin amerikan Washington vjojnë të injorojnë shtetërrëthimin dhe marshuan përpara shtëpisë së bardhë në shenjë indinjate për vdekjen e afroamerikanit George Floyd. Protestuesit vijuan të pushtojnë rrugët, pavarësisht faktit se katër policët e përfshirë në vrasjen e 46-vjeçarit do të përballen me akuzat shtesë. Në Minnesota, aty ku dhe ndodhi ngjarja, prokurori i përgjithshëm njoftoi se 3 nga 4 oficerët e policisë akuzohet se kishin ndihmuar në vrasje, ndërsa Derek Chauvin, i cili arrestoi George Floyd dhe më pas i vendosi gjurin në qafë, akuzohet për vrasje të shkallës së dytë. Arrestimi të gjithë oficerëve të përfshirë në ngjarje ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e protestuesve. But what I do not believe is that ajo që besoj është se një hetim i suksesshëm nuk mund të korrigjojë dëmin dhe humbjen që ndjejnë kaq shumë njerëz. Zgjidhja për këtë dhimbje do të jetë një punë ngadalë dhe e vështirë për ndërtimin e drejtësisë dhe paanësisë në shoqërinë tonë. Edhe ish presidenti Barack Obama ka shprehur mbështetje për protestuesit dhe bën thirrje për reformë policore. Sipas tij, ngjarja shërbeu që njerëzit të zgjohen e të ndryshojnë Amerikën. I've been hearing a little bit of chatter in the internet about un kam dëgjuar zhurmë në botën online në lidhje me akuzat kundër protestave, politika dhe pjesëmarrje përkundrejt mosbindjes civile apo aksionet të menjëhershme. Nuk është asnjëra ose janë të dy këta faktor që mund të sjellin ndryshimin e vërtet. E ndërsa protestuesit janë të vendosur të qëndrojnë në rrugë si një masë paraprake, raportohet se në gatishmëri janë edhe policia ushtarake dhe oficerët e zbatimit të ligjit nga një shumëllojshmëri agjensish federale.